Jemi së rishë bashkë të të shumë në minutat e fundit të dit e re. Sot është dita ndërkomtare e romve, unë përvede i dua shumë e kam deklaruar disa herë dhe do të vazhdoj të qëndroj e këti mendimi, më pëlqenjë njëzit e lirë edhe më pëlqenjë njëzit patalin feje, krajine, ideje, fare, fare, fare nuk më intereson asë në gjyra e lokurës dhe asë se të shfarë bënë njëri u në jetë, për mua është të rëndësishme të keshë një zemër të mirë. Edhe në gjithur me mua është një vajzë e cila emrin du të apjusim pas pak, është vetëm 5 vjeqë, du të akuptoni e shera e pare saj në ekran, dërko që kemi tëftuar të ditës, Olsi Sherifin, koordinator projektës në organizatën Romani Bex Albania. Bakt Albania. Bakt Albania, okej. Okay. Uh, sot është të të prill, në ditë antërkomtare e romve, këshu që ne të kemi eftuar apostafat për këtë Olsi, për para se të kalëm të këpjetit tona edhe të kjo kukla e vogël këtu, ne do të shkojmë të kënjë insert. Pa tjetër. Ndjekim. Sërish bash, ishe me himnin e romëve, në faktu me kam fiksi, më pëllqenë shumë. Ndërkoj që, ndërkoj që, orësin e pam të angazhuar në shumë, në shumë, evenimente që janë bërë enkas për të ngritur një zë dhe për të thënë botës hej jemi edhe ne. Mim, orësit i e pra komunitetit të romë prej vitesh, si është për të kjo eksperienca? Atëhere, Unë vetë banojnë në komunitet, banojnë në zonën e aliasit, Kino kinostudios, aty ka rrët 250 familje, temi 250 kanë qenë se tashmë me me kësodin që kanë dojnë në vitin 2013-2014 që kanë levizu në vëndet e bashkimit evropian, në zonën Schengen, që kanë levizu për azil ekonomik e politik. Do uh, më thënë në familjet, aty mund të jenë të tek 150 ose 100 familje, përpse akoma, aty ka koma shumë probleme, probleme ekonomike, hasin shumë vështërësi për gjetur punësimin e para, sepse përvesë e diskriminimit është edhe arsimi ku një pjesë e mjerë komunitetit nuk ka arsim basë, po themi, që kanë baruar në nëndvjeqaret, në qovë se shojmë, në vëndë shkojmë diku për të punësuar, e para gjatë o përbalë me, me kushtet që kanë uh, punë uh, ofru, se me i fjall. sepse nuk kanë arsim dhe normalisht këtu është pëngesa e parë që ato, të gjenë punën. Dhe e vetëmja punë që bëjnë ato është mbledhja e mbetjeve të ricikluashme. Plus edhe punë tjere informale që mund të shesina për tregje, por edhe tregjet janë një, një halkë më vete, pasi duhet të formalizojnë, gjithë biznesë duhet të formalizojnë, por ato ndërvide kanë shqidur në këto lojforme, dhe më thonë që hapin ato dengu dhe shesin, dhe kjo është e vetëmja mënyrë që ata mbjetojnë me fjallë. Ndërkohë, policia bashkjake... Sistemi rita si cedi... timor, dhe të thot që oh. i nuk i lejon që të vazhdojnë në një të më njëtë mënyrë. Tani mos prit që në, në për ato uh, robat të vjetar, dhe më dhe që i shesi me 200 lek, 300 lek, që në zjeri kuponit të timor. Êshtë që shara ake, por të, të, të vini një form tjetë, pra të, të sjedi një... Uh, gje një dojmë njëre që edhe komunitetit ngellet i knaqë, pra por, që të, e kuptojmë që jemi gjithë, jemi qytetarë të shtetit shqiptar, duhet pagojmë taksa, po pak të një, një formë tjetër, ku edhe ne të pagojmë regullisht si gjithë qiletarit tjetër. Një formë letësuse. Një formë letësuse, kur mos bëjmë i penges. Dhe normalisht kjo ka munguar, do më thonë, 2-3 vitet e fundit, ka hasu, kemi hasu kërgja probleme për këtë piesë, dhe shpesh ata që merë me këtë dojë biznesi që shesin roba për dora, në momentin që vjen policia bashkjake, i mbledhin robat, ose ndodhë shpesh që edhe pra, i se ka, ka një logik që neve do të bëjmë dhe thire, faktikisht e thjolë si ke shumë të drejtë. Logjika është kjo, uh, me vendosin në ligjit dhe shtetit dhe zbatimit ligjit, i tua pa dyshim që askush nuk është kundra, uh, nga anë atjetë prekte loj kategorie cila ndryshë nga shumë dhe kategorit të tjera, ka probleme më shumë të mdha dhe serioze ekonomike, sidomos e sërëhimi të edutushime, dhe pas taj në kushtet si kursot familia e Griseles. Pra, një tjere drejt për dhe dhe, dhe shkonë dhe për kërëtarin e bashkisit, cila nësë të gjejë një form, një zjedhe, një treg, një treg i lejuar, pa kupon, do shta me taksa fikse, ku mund të rriti shite shi në këto gjerë të përdorër të vjetra që shiten vesh mbathje e tjera, tjera tjera, pra nga, nga komuniteti romë. Kjo është ideja për jo. Një, posicionojme pak të, të Griselda. Po, e lëmë këtë se duham pak Griselda nëse pa, e kemi sot në studio. Ta, sa do kalohem prap të kohëllësi. Griselda, si e këtu njerë, jemi? Ndi e shmizima? Sa vjetë që e ti? Pra taj që se din. Sa vjetë që Pes vjetë, <laughs> shumë mirë. Ti e në kopësht, aktualisht? A? Ti e në kopësht? Po. Ti e në kopësht, shumë mirë. Tani, olë do më dimoj pak, për të thënë pak historinë e familjes të Griseldës. Griselda banon në zone bregut lumit. Po. Uh, shtëpia e saj, në është në kushtet mjerë ushme, është tjesht me bloqe, dhe e, e qatis është me lamari, dhe është e amortizuar, dhe që nuk është banes për që mund tjetë është sepse mund të marrë së mundin ndryshme, plus që familje e saj, dhe më thonë, puna që kryen, janë të që mbledin bidona, oh. dhe një kanal që diçka e tjë, uh, Griselda ka dy vdhese, dy më të tjerë, Nërkoda ato të më thonë që një, dy, dy fëmi shkojnë në shkodë, nësa pjesa tjetër janë në shkodër, janë tek uh, shtëpje e fëmisë, sepse historie e Griseldes nuk është e thjeshtë për të thonë. Uh, ma dhe më kam lejë nga, pr nga prindit e tyre që mund të ditë shka për, për Griseldes, sepse më për para ato normalisht që nuk ishin mundësi, në vërko babaj dhe nëna e Griseldes nuk ishin mundësi që gjenin punë sepse nuk kanë arsim, edhe fëmijët dhe tyroshin që dilin rrugëve dhe të lypshin. Nërko policia ka bërë punën e sajlet themi, dhe dy motrat e Griselda janë të e e fëmijës në shkodër, Ndërkohë, babaj i kërkon brapsh, por janë disa procedura bërgratësira që nuk lejojnë, dhe më thonë. Gjesa të arinjë një farë moshe që ato të rritën dhe mund të levizin lirisht. Ndërkohë, të njëti në fatë do ketë dhe Griselda, do shkojnë në shpinë e fëmijës? Griselda po angazhohet, po vjen regullisht e kopshti Romani Bakë, kopshti Romani Bakë është një stre për gjithë fëmijët e komunitet, për jo vetëm, që për momentin uh, ne kemi diku të 30 fëmi, nga 30 fëmi që vinë atje, uh, nërko kopshtë i Romani Bakti i mundëson transporti, dhe thënë që i marim nga shtëpia, i qëmë në kopë, i mëson transportin. Uh -huh. Pa tjetë edhe dy vakët, në më thëmë gjesin edhe drekën, plus që edukohen atje, mësën bjesha, luajnë me njëri tjetëri. Dhe në qëfar moshe mund të që qëndroj një fëmija të? Ne kemi para me i nga mosha 3 dhe rinë 6 vjeq, lejojmë edhe dhe rinë 7 se ku e shumë që është fëmini në situatë rrugën ne nuk bëjmë përjashtime, bëjmë edhe tolerime ndo njerë, në mënyrë që kjo fëmi mos të rri rrugë, por të edukohet atje, dhe vitin tjetër të registrojmë në shkollat publike, sepse aty kemi dy shkolla publike, si që është shkolla Baram Curi, edhe Ramazan Jarani, që kemi një mardhen shumë të mirë me drejtorë, edhe këshu veprojmë si si shoqat, si shoqat që jemi në, në gjithmonë... Të ndërko këto mund të binë prej trafikimin në gjithë moment? Po sepse është është nevoja, është nevoja që e bënd që fëmijet të dalin të lypin, ma dje për një periud gjatë ose shkur të shkurë kjo nuk është se mund të mund gjetë një zhjidje, pa, pa gjithë një zhjidje të këpërindri ose për që gjithë një punë formale, në mënyrë që edhe ata të kenë siguracione, por që, që të kenë një pun të të rashë si që bëjmë në gjithë, por është puna e arsimit që nuk kanë arsime dhe kjo i ka penalizuar. E, fakti, kjo është gjë që përsërit e vitë pas viti, nuk është se pëndohë sot. Po flasim për 20 e ca vite kusur, që kjo histori pëndohë dhe më thonë. Dhe aji komunitet ka ngellur aty dhe nuk është integruar. Pa si se sa përpjek e janë, barë, janë bërë nga, nga bashkimi e që ka derur shumë para për për këto fmi për integrimin e tyre, por ne mi stjeshtë një shoqat, por ndërkohë që duhet edhe nga pala tjetër i sucioneve që të mendoj për këto për këtë shtres, pra komuniteti i Ronë nuk duhet të kujtojtë vetëm e 8 prilë. Por, janë 365 dit, ku risku është shumë i malë për fëmijët, e normalisht që ne duhet të me ndojmë më shumë. Se ne mi fëtjesht një organizat që 2-3 vetan staf ka, dhe institucionet ka më shumë kompetenca, ka më shumë mundësi për t'i ardhur në ndimë, ma dhe dhe për t'i registruar në për kopshte publike, u offrode, më thënë, mund të që ndojnë deri në orën 4, por janë disa kushtja që ato nuk i plotse, plus që e arsh me pages. janë disa kaderorit që favorizohen, komuniteti Romë nuk favorizohet, për shumë mund t'jenë ato që ma e ndime ekonomike, por familje e Grisedec nuk me e ndime ekonomike. Këse, ka arshme? Po sepse janë është ai sistemi pikëzimit që ti nuk e përfiton sepse është vërtet që është harake. Sepse mund të kesh ndonjë pul në shtëpi apo mund të kesh ndonjë tenxhere me presion apo ndonjë televizor. Pra është sistemi pikëzimi është vërtet që është harak që duhet ndryshohet, është diskutuar këto vite të vide dhe fundit, por asgjë po bëhet. Ti është po e mbajnë atë pikëzimin. Edhe nuk është se po marrin ndonjë shumë kush e di se çfarë. Bëjmë krahasimi me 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 vendet fshinj mbase ose me vendet perëndimore. Këto marrin vëtëm 50-60 mil në muaj. E qarë janë 50-60 mil në muaj, sepse ato mund të shpenzon për nda 2-3 ditve. Dhe rëko pasat që ato me ndosh për pjesën tjetër. Pra dhe ndime ekonomike nuk është kushe disë e qfarë, nuk është do një uh, shumë kushe disë e qfarë dhe edhe kjo është një vërtet një problem shumë i malë. Dhe kërë është dhe i diçka të i dhe më falë orësi oh. që të ndërpresë që duhet të them, që mua nuk më përqenë fare që shfëtëzojnë fëmi të tyre babaj për shumë për të pira alkohol. Dhe thënë, janë edhe këto rastet të cilat, dhe thënë, uh, shteti ka letemi 90% të fajt, dhe kort, por janë dhe disa rasi që uh, bëjnë më shumë fëmi se si sa mundësia që kanë ata për ti mbajtur, në që sot janë të gjitha kushtet që ti mund të ndalosh një shtatë zani, dhe përveç kësaj, uh, i shfridzojnë fëmi të tyre, uh, babaj ose nëna për gjepin e tyre, dhe ju për të rritur fëmi të shëndechëm. Dhe kjo është, e, kjo është kutoj, një fakt. Është një, janë raste shumë tralla, këto janë shumë raste tralla, por fakti në që... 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 Këto është mbushur tirana, është janë mbushur rrugët, nuk janë raste tralla. Në Je. shojnë fëmi, jam shumë të me qëfarë të ti, më kupto drejtë, por në shojnë fëmi gjatë gjithë kosë, unë i shonë në gjdo semafor, ku ne ndaloj makinën, dhe janë prindrit të ullur aty duke në dhe duke pyrë dhe fëmi në rrugë dhe kjo i ka bërë që pjesa tjetër pastaj, sensitive, si mua, si besis si tjetër, të thotë, shiko, unë nuk po i ndimoj më se këto tani mami dhe babi do ulen do hane do pinë dhe fmi do lupin prapë, dhe me thënë dhe njerëzit ashme janë mësuar i është bërë diqka normale. male. janë në raste e trava, janë raste trava, trava, por pjesë, si që thetë ti, 90% fajt e ka shteti, normalisht nuk do meren, nuk do meren shoqatat apo to, temë, shoqatat të tem, vogra që do meren me këto dhe raste, por e, pjesën më të madhe të fajt e ka institucioni që nuk meret me, me këto loj, dhe më fenomeni, sepse nuk është se pëndodhë sot. Dhe ka vite që pëndodhë. Dhe në qofë shkonë ti në vëndet tjera të bashkimit e Europian, që shkonë në Gjermani, Franca, ty ke gjdo 5 metra i ke. Ke lypsa, ma dje ke dhe... Po, ndodhë në gjithë botë. Ke, dëmë nushtë... dëmë thonë, dhe më thonë, dojë dhe njerëzi që talin rrugë. Unë bëra gati pak me shumë shpeci, mm -hmm. Griseldës nuk do të ndryshoj asë kjo është për ty zemra ime, edhe të kamarë, edhe një fustan duke mos ka ditur, duke mos ta ditur fa... I vjetë turp. Duke mos ta ditur masën tani, se vajza ime duke qenë se shumë e gjatë. <laughs> dhe ajo është tre po e vesh për 5 vjeqë. Kjo është marrë në Disney, Disney të mamë, dhe është të Rapozeli. Nuk e di nëse e njefti Rapozeli. Po ti jam e sigur që ky fustani si princeshë do të rrishë shumë bukur. Të përqenë këto gjërat e më, nuk të ndryshën fare jetën. Po është sa që unë mos të isha duar bosh me ty sot. Edhe ti gëzosh shpirtim t'i veshë, është sigurisht që ne mund t'ja ndryshojmë ditën e, duke marë unë Griseldën, të rrinjë një ditë me mua, të ha një pizza me mua, të afos në dyqan të blej gjërat që ajo do, dhe kjo sigurisht që janë ndryshon ditën dhe javën, jam e sigurt, por, por, kjo nuk janë ndryshon jetën. Dhe me thënë, nuk janë ndryshon asë shtëpin me lamarina, edhe nuk janë ndryshon dhe asë faktin që është larkë e, motrës, vëlajtë, ka edhe katër të tjerë në shtëpinë e fëmijës. Pra një ndryshim në familjen e saj, tek mami dhe tek babi i saj, do të bënte që ta ata të ktheheshin në shtëpi, edhe sigurisht që ë uh, mos Griselda mos hante vetëm një herë picë me mua, që me qira fjala Olsi kur të jeni të gatshëm, un jam gati ta marr Griseldën, të, uh, të shkojmë në dyqane bashkë, blim ca rrobe bashkë, ta ham drekën bashkë, por sigurisht kjo nuk i ndryshon jetën, duhen gjëra më themelore. Me qëta ato, unë jam gati që ta me prezë Griseldon, edhe gjdo fëmi që ka qef dhe këto nuk e them për televizion se s'mandia në fare, po gjdo fëmi që ka qef të kaloj një ditë me mua, dhe vi kur të ketë qef, unë kam dhe vajzën time edhe unë do të akte prap aty ku jeton në, në vënd. Uroj që si unë, si kur të bëjmë i disa vetë kësho, janë ndryshojnë pak javën ditët muajt. Griselda i gëzovë shëzimër. Orësi, kemi një mesajsh të fundit për se të ambyllin, qëfar do të thua shti se të lashtë Nuk të bëra okay. përjet e fare, të lashtë dhjetë flasë është tipë. A tëre, uh, fitimisht, unë duat ju falenderoj, që, më dhën, në këtë ditë, të shënuar për gjithë komunitetin ronë. Uh, kemi, kemi minutash në, në, në televizion që pak nëftoemi dhe njerëzit që nashojnë, pak të ne njojnë, uh, gjënë ditë shka. është ditë andërgëptarën e ronëve ku ku bë kongresi parë në vitin 1971 në Londër, ku ka patur pjesmarje nga komplet e Evropa, Ndërko, janë bërë disa kongrese faktikisht, i fundit është shënuar në Varsham, në Poloni, në kongresin e 4, ku aty kemi patur dhe pjesmarës nga Shqipria, dhe sot do më thonjë duke duke patu në që nga, nga vitit në në dhjetë e derim, sot nuk është se po shumë në një ndryshim kushtet diset qarë, por ndryshimu dhe bëjmë ne vetë, ne vetë njerëzit, në më Ky gjest ishte gjest shumë human, dhe më të falenderoj shumë. Falem Dakar, dhe këto e gjithë, dëmëdhën, këto dhe gjese duhen, dhe mos bëjmë dadhime raciale, feja, apo krahine, ku diu, por duhet me ndojmë si gjithë, dëmëdhën, për gjithë, barabartë, edhe duhet dhe kemi kohë dhe për të me edhe për shtresat e marginalizuare, si që janë romët. Ne kemi shumë, kemi shumë gjëra për të thënë, kemi shumë punë për të ecu për të integruar, Ndërkohë në lagjën të... Kone, Pani tjete. e the vetë shumë mirë do të azinë ju vetë halën të sepse deri djetërit milionero fonde, mos më, që kanë nërë gjithë të vite në Shqipëri, kanë shkuar aty kusë duhet. Qoftë edhe organizata Roma, kështu që ju të rindë, të Romë duhet gjeni zidhje. Kjo është dhe gjitha. Të shkolloheni, të mësoni, të bëni organizata dhe të sistemoni gjithë komunitetin tuaj, se Nuk o, është deshet vete, nuk ka për të dash njeri, akur të muton, kjo është logjika. Nuk është të tanë që ndërtojmë organizatës. So, dhe përsa i përket besoj, përsa i përket diskriminin, Shqipëri besoj është një nga vete më të mirë miram botë, se nuk besoj që ka diskriminuar në njëherë komunitetë, dhe ne duham gjithë njësoj. Ka njerës, pa tjetër, përlpa deras. Ok, ok, përmësën për që s'ka. Normal që por këtë diskriminim ka. Ska absolutisht, por bë ta dim besoj që shqiptarët janë ata njërës që japin qdo gjë kur, kur kanë mundësi. Besi ne jemi racista. Nuk besoj, unë <laughs> <laughs> <O> nuk besoj. Unë <laughs> nuk e di që ne që kemi ka që Jo, mërë. Jo, ka ka diskriminim, normal që ka. Se ne vjeve ju jemi racist, vjen ju ku jemi par racist. Më duke vetën të shqipën që rëndzit në pojnë dëmbejla, më të ashtë në jemi racist. Më duke përqarje, personalisë më... Më ka përqarje mi disë shqiptare, jo Unë e shohë, unë kam raste konkrete që... Po janë raste, pra. Nuk, nuk, si nuk janë raste, gjithë e si ato raste, mu tjetë edhe vëndet tjera. Nuk janë përgjithsusa. Oke, oke. Këtë po thëmë, mirë, gjithës e shumë falim derit, unë... Ojë si, uh, shumë, shumë falim derit, unë dozirë e suksese. Falim juve, përftese. Dozirë e suksese në misionin tëndë, se kjo është një mision që ti ke njësur, urojta zgjithësh, Sigurisht, i po e bën për për gjakun tënd, kështu që është normale. Ndërkohë që ne i bëjmë thirrje të gjithë atyre që kanë digur Griselda, të ndihmojmë familjen e saj, janë 5 fëmijë, 4 aktualisht në jetimore në Shkodrës, edhe është Griselda 5 vjeç, ju bëjm thirrje me çfarë do lloj ndihme që ju të keni mundësi.